Ju kërcasin kockat gjatë lëvizjes. Ja çfarë tregon kjo për shëndetin. Gjymtyrët dhe kockat mund të kërcasin dhe të bëjnë zhurma teksa lëvizim. Ato janë më të forta sidomos kur bëhet fjala për gishtat, gjunjët, kyçet, qafën dhe pjesën e shpinës. Studimet të cilave u referohemi thonë se 25 deri në 45% e njerëzve në botë ju kërcasin gishtat në mënyrë të rregullt, por si pasojë e nervozizmit ose ndonjë tensioni të mundshëm. Muskujt janë ato që kërcasin më shumë se gjymtyrët, sidomos edhe nga kontraktimet. Kërcitja e kockave mund të ndodhë për arsye të ndryshme dhe shumë njerëz spekulojnë që bëhet fjala për artritin. Lajmi i mirë është se kërcitja e kockave nuk përfaqëson asnjë formë të inflamacionit ose artritit dhe nuk shkakton dëme të tyre nga gjymtyrët. Zhurma kërcitëse vjen nga lëvizjet e tendinave ose muskujve në kocka, por edhe nga plasja e bulcave të nitrogjenit që formohen në hapësira ndërlidhëse të gjymtyrëve. Shkencëtarët shpjegojnë se tëndosja e muskujve dhe tendinave është një faktor kontribues në zhurma kërcitëse të gjymtyrëve.